Vetëm këtë kam. Gerta, unë po të foli diçka më të thellë, Gerta. Kam vetëm këtë një që kisha edhe shkellit. Po të foli diçka shumë të thellë që besoj jena tu kuptu. Unë nuk e shoh ashtu. Pa, pa, shefe, pra, nëse po, s'do me pa tjetër gjë. Unë lojtar të fort, në shpi këto kam parë, deri tani. Po, më shpirt, po nuk mund është me krahasu, Amberin më zemër lojtarët të fort tani me këtë gjendje që pat ajo. Po pse do pres të rritet Amberi? Nuk ka nevojë dhe po jo ishte... Po pse do pres të rritet? Atëherë. Sepse Amberi do rritet, sepse hyn direkt, hyn si Gjesti, siç ka hy Gjesti me manual, nga një eksperiencë e një Big Brotheri tjetër, edhe Amberi. Din situatën komplet nga jashtë, ka dhe eksperiencën në Big Brother dhe vjen edhe lufton. Lufton më fort akoma. Sepse ajo e di shumë mirë ku duhet gaboj dhe ku s'duhet gaboj. Ajo një fjali, se unë e bëra këtë shpjegim një brenda për disa banorë. Ajo një fjali time na ktheu komplet në situatë dhe kjo nuk është pak. Dhe një fjali normale, s'ishte një fjali e jashtëzakonshme. E kupton si luajti Amberi? O shpirt. Më mori dhe paketën, domethënë që... I boni dy ja që Amberi po. di të luaj. Ore, po. Po, po pra, që që do do bëhesh, ndërkohë që u përfshi dy ditë me Gjestin, ndërkohë që u përfshi në situatë me mua, ça dua më më shumë se kaq? Nuk ishte... Pse do, se sot më erdhi Pandora. Sot.